Me ty pasaj me njërë të Zoti Broka, ndalëmi pak tek iniciativa me re që ka rrugë nga ekzekutivi, që pensionet të merren në bank, llogari bankare falas. Atëre, qytetarët po sigurisht, ta kuptojnë, nuk është se e kanë marrë deri tashti nga postieri, nga posta pra, dhe nuk do të vijojnë ta marrin. Ata janë të, si tu ashtë, të lirë të zgjedhin, Arber. Thjesht shteti, me këtë iniciativi thot që në rrasë se ti e merë nga postieri, sepse je në një moshë të tretë të avancuar dhe nuk mundesh do të dalesh nga shpia dhe pret që në ditën e caktuar, në orën e caktuar, të të vi postieri i postës, posta është një shaha, posta nuk mund të japi falas ty. Pra ndaj futet shteti, është nisma edhe duhet të ta përshëndesim e Bankës Sonë Qendrore, Bankës Shqipërisë, së bashku me Ministrinë e Financave dhe ka përgatitur këtë ligj që nga prilli, fillimi i prillit i këtij muaji është bërë real. Dhe çfarë është? Është që ti i dashur pensionist në rast se harxhon në muaj për postën, për shërbimin postar, që të vi pensioni jot, le të themi 1200 lekë të vjetra në muaj. Për 12 muaj, shteti të thot, mos harxo këto 14.000 lekë të vjetra, sepse edhe për ty, për të gjitha që ke nevoj, për harxhe, për në një aspirin të thjesht që duhet për shkak të shëndetit, ta konsumosh gjatë saj kohë, kurse e dhe hap llogari bankare. Si mund të bëhet llogaria bankare? Aty dhe mund të diskutojmë. Për të gjitha ta pensionistë që nuk e kanë të mundur fizikisht, ndoshta mund të shërbehet, duke ofruar dhe një shërbim shtesë, dhe unë do të ajepja këtë. Çfarë? Ajo që quhet nënshkrimi elektronik, pra të mundësohet pensionistit që nuk e ka mundësinë, Arber, që të shkoj fizikisht. Po nënshkrimi elektronik është me pagesë 25.000 lekë të vjetër. Pikërisht, pra të pagesë të subvencionohet për kategori, po nuk janë të 700 e ca mijë pensionistët të gjithë të paaft për të shkuar pra një degë. Pra, mund të flasim letet për disa 10 mijëra. Edhe si kostos, subvencionit do jetë e pakët. Por ama, ti ja plotëson të plotë shërbimin që po jep. Ti po i thua, do pajisesh me një kartë, falas, të ATM-s përkatëse, të bankës ku do hapësh llogarinë, dhe në qofë se e ke ATM, le themi 200 metra largë, se aq është në për qytetet tona kryesore, 500 metra largë, në vend që të shkosh, nga njerë pensionistët kur janë në gjendje të mirë, shëndetësore e kanë edhe për mua bek, e kalojnë dhe konë. Madje ndonjëherë dhe ti informoj mund të blenë dhe me kartë në supermarket, nuk është të thënë të 300 para, atë me kartë mund të blenë të tyre... Sepse çfarë ndonë? Ne jemi ekonomistë, edhe Koçra mund ta thotë. Në momentin kur ty të jepet komplet shifra me X, me Y lek sipas pensionit, në zarf nga në punësi i postës apo e merr nga pika e Institutit të Sigurimeve, sepse do jetë një procedurë që do banka do t'i njoftojë Institutit të Sigurimeve që këtë etutje nuk do ta kalosh për X pensionist pensionin mujor, le të themi ke dega e pika e shpërndarjes e sigurimit shoqërore, se ka dhe të tilla krahas postës, ka disa mënyra shpërndarjes së pensionit, marrjes së pensionit nga pensionistët tan, por do ta kalosh të lutem tek X bank në filan datë të rënd dakord, dakordsuar me pensionistin. Dhe pensionisti është ajo që the ti. Pra, jo vetëm e përdor atë edhe për të blerë pa paran fizike, sepse e ka si kartë që mund të përdori në një... Në më ati ku përdori, dhe shumica e dyqaneve tona të shti të pranojnë në këto kartat e kreditit apo të debitit. Kjo është një kartë debiti që vlen X lekë.